Shqipëria mund të gjobitet për tentativën e kalimit të mbetjeve të rrezikshme drejt Tajlandës. Sipas ekspertes së mjedisit Francesca Corance, vendi ynë ka shkelur konventën e Bazelit dhe pritet të ketë masa. Çfarë rrezikon Shqipëria nga ky letemi transaksioni mbetjeve për te kufirit tonë? Po, Shqipëria është pjesë e vendeve të OECD-s dhe është pjesë e konventës së Bazelit. Si e tillë është e detyruar që ajo të njoftoj për çfarë do lloj mbetje të rrezikshme që transportohet nga vendi jon në vende të tjera, sidomos në vendet e OECD-s dhe akoma më keq në rast se këto mbetje transportohen në një vend që nuk janë pjesë e OECD-s dhe nuk është se ka informacion nëse këto kanë realisht aftësinë për t'i trajtuar dhe për t'i menaxhuar këto lloj mbetjesh të rrezikshme, sepse janë shumë specifike vendet ku këto lloj mbetjesh duhet të shkojnë dhe duhet trajtohen. Sto përveç kësaj mund të ketë kosto nga dhe nga vetë konventa e Bazelit, e cila vëre një shkelje që do të thotë që mund të sankcionoj akoma më shumë lidhur me procedurat që ti ndjek për eksportet e mbetjeve të rrezikshme. Mund të ketë një gjop në Shqipëri apo? Patjetër, kjo është procedura zakonisht ndiqet nga konventa. Përveç gjobave, të vë akoma më shumë restriction, po themi, apo kontrole mbi mënyrën se si ti menaxhon këto eksport dhe vë një pikë pyetje, po themi, rreth shtetit dhe metodave që ajo përdor për të menaxhuar mbetjet.